qeveria e Shqipërisë dhe majoranca e saj, që sot janë vetëm 21.6% e votuesve shqiptarë, dhe kjo shifër e shtuar turpshëm, prej atyre që ende nuk kanë baruar numrimin, prej të gjitha atyre që veti prodhuan, veti votuan dhe vet i numruan fletët e votimit, është argumenti tragjik i të gjitha atyre që thonë se shqiptarët nuk dindë qeverisen. Raporti para praki ose be o dirit konfirmoj qartë dhe për të gjithë për masën reale të shëmtim votimeve të 30 qërshorit. Me elegancën e zonjës Glover, Shqiptarët dëgjuan katraurën e gatuar dhe të servirur prej bandës antishtet që të cënoj të drejten për të zjedhur, sepse bandat nuk bëjnë zjedhje, që të cënoj të drejten për të patur alternativë, sepse bandat nuk kanë dhe nuk ofrojnë alternativë përveç të tyres. Që të cënoj të drejtën që qytetarët të ishin pjesë marës dhe kontributor në projekte për interesat dhe punët e komunitetit, sepse bandat kanë vetëm interesin dhe projektin e tyre kriminal, e atyre nuk ju intereson komuniteti. Në vënd që të ndjeshin të turpruar për qëfar i kanë bërë Shqipëris me kanabizimin si kryeve për në tyre kriminale, me krimin e organizuar dhe korupcionin endemik, ndemik, si që nënvizon vit pas vit i raportit Departamentit Amerikanë të shtetit, me vrasjen e besimit të kështeti dhe detyrimin e mbi 400.000 shqiptarve për të braktisur vëndin e tyre në vetëm 6 muaj, me mos qeljen e përviqmet negociatave dhe sabotimin e procesit të integrimit e Europian të vëndit, me skandalet e dit pas ditshme, dhe përgjimet ku shfaqet gjithë arsenali i ndyrësis së një gjuhe rrugaqës ordinerë. Ata, të pa fytyr të pa turp, ka përdisen e bëjnë moral, demokracie dhe qytetarie, duke ndërsyër gjithë man të politike të mishëruar dhimshëm në mjerimin e kurtizaneve të pushtetit, me shpresën mjerane se mund të shërbej si parzmore turpi e keqë dhe shpërdorimit të besimit qytetar. Shqipëria sot është në udhkryqin e fatit të vetë, e ajo nuk mund të zgjedhë më të qëndroj pengi interesave të një klani antishqiptar që nuk e pati përgjë që ta dëshmoj antishqiptarin e vetë edhe në 30 qërshorin e turpit.